Aktiviteti i Mirëfillt Komunist i Enverit kishte nisur pas themelimit të partisë, kur ai njihej më shumë me pseudonimet e tij, Taras Shpatje e të tjerë. Në shtator 1943, teksa në Labinot zhvillohet konferenca e dytë nacional shërimtare, Ymer Dishnica dhe Mustafa Gjinishi ngarkohen me përgjegjësi për marrveshjen e Mukjes, të arritur një muaj më parë. Bedri Spahi u propozoi dhe shumica votoi për ndërshkimin e tij dhe Gjin Markut e të tjerë. Në Partinë Komuniste kishin nisur spastrimet që do të karakterizonin të gjithë historinë e kësaj force politike, që e vetme do të udhëqte 45 vitet e ardhshme të Shqipërisë. Me pretekstin se dënonin një sjellje të ndaluar nga morali partizan, u përshkatua nga bashkëluftëtarët e saj Ramizej Gjebrea. Me pabesi dhe urdhër të Hoxhës dhe Popovicit, u vra pranverën e 43-shit Anastas Lula. Ndërsa Mustafa Gjinishi u eliminua me urdhër të Hoxhës më 23 gusht 44, në rrethana që kur nuk u sqaruan, pas qërimit me një kthes 180 gradxe, nga dëshmora ju etiketua në Tradhtar. Rivaliteti i rrymave të brendshme likuidoi të tjerë drejtues të mundshëm, siç ishin Sadik Premtja dhe Zai Fundo. Kjo letër e 4 prillit 1944, që Hoxha i dërgon Nako Spirut, tregon klimën e vrasjeve që kish nisur me urdhër të komandantit. Një tjetër kongres ai i majit 1944 në Përmet, zgjodhi Komitetin Antifashist të Shërimit Kombëtar dhe Hoxhën 36 vjeçar në krye të tij si president, duke e caktuar komandant suprem të forcave të armatosura e duke i dhënë gradën më të lartë për atë kohë, general kolonel. Ishte kuar kur nisi të përcaktohej ardhmja e Shqipërisë me Hoxhën kryeministër në krye të një qeverie të përkohshme. Të dhënat e Enver Hoxhës lidhur me vlerësimet ushtarake në atë kohë nuk ishin më të mirat, por instiktet e tij politike ishin nga më të mprehtat. Dhe ai tashmë ishte një mjeshtër i përsosur i politikës në prag të katastrofës. Ai shihte një konspiracion atje ku kishte vetëm një koincidencë. Hoxha, njeriu me të cilin nuk mund të merresh e vesh lehtë, sidomos pasi kishte arritur të vinte nën kontroll Partinë Komuniste, po shijonte majën e pushtetit. Dhe skeptrin e fitimtarit nuk mund t'ja jepnin ndihmat anglo-amerikane me parashuta, por njerëzit e Titos, me të cilët tashmë i kishte konsoliduar marrëdhëniet. Jugoslavët kishin ndërtuar strukturat dhe tani po përcaktonin edhe vijën politike të Partisë Komuniste. Kundër kësaj vije ishte Koço Tashko, i cili që në fillim zbuloi dhe denoncoi nënshtrimin ndaj jugoslavëve, por edhe ai pas qirimit e pagoi shtrenjt me burgim dhe vdekje në internim. Teksa luftonte pushtuesit, Hoxha kishte hapur një tjetër front, luftën civile me nacionalistët e Ballit Kombëtar, luftë të cilën e fitoi, ndërsa shumë përfaqësues të tij i eliminoi. Duke shijuar cigaret Camel apo Lucky Strike që pinin amerikanët, kështu e kujton togeri amerikan i korpusit të Marinës Nick Kukic, Enver Hoxhën në Helmës, me të cilin punoi gjatë muajve vendimtar të luftës kundër gjermanëve. Unë ngriva nga shfaqja e Hoxhës. Ai ishte një burrë magjepsës, mjaft i bukur si një yll kinematografie. Një tip i tillë mund të ishte parë vetëm nëpër filma. Ai mbante një uniform që i shkonte mjaft mirë. Ai mund t'ju priste të bisedonte me ju duke buzëqeshur, por mandej ai mund të kthehej kundër dhe të ndryshonte krejtësisht qendrim. Ai ishte i pamëshirshëm. Ndërkohë, me largimin e Enverit nga Tirana, çifti i të sapo fejuarve mund të komunikonte vetëm me letra. Edhe kur e sill terasi të shiheshim, zemra ime rinore thyej, sepse takimet me Enverin ishin të kufizuara. Kur ndodheshim në mbledhje të rëndësishme, ishin një rast i mirë për mua, se të paktën e shija me sy e çmallesha sadopak. Në këto rrethana, në mënyrë të pavetdijshme, tek unë zori kokë diferenca në moshë dhe në pjekuri politike. Shqipëria nuk ishte qiruar plotësisht kur në tetor 1944, Hoxha sheti realizohet të ndra për pushtet. Në beratin e shqiruar, Komiteti Antifashist shndërohet në të parën qeveri demokratike të Shqipëris.
Po bëheshin gati 3 muaj që isha ndarë nga Enveri. Më në fund erdhi çasti kur u hap dera dhe ai u shfaq para meje, që veshur me një kostum të ri ushtarak të qepur bukur. U përqafuam të malluar dhe nuk na bëi të ndaheshim. Në një çasti thash papritur: "Urime shoku kryetari i qeverisë." Për biografinë e Enver Hoxhës, kjo letër të lë pa fjalë për atë që mendonin shokut e partisë për njeriu që i drejtonte. Ushqua zakonisht si njëri që shkëlqeu në luftën kundër fraksioneve. Kjo është pjesa gratis. Më tepër ka gërthitur në këtë fushë se sa ka punuar. Nuk ka bërë asgjë nga vetja. Zbatues pa perspektivë Miladinit. Inteligjencë mediokre. Në shkollë dhe si profesor gjithashtu mediokër. Gjatë gjithë saj kohe jetë jo shumë të rregullt. Në parti sektar, krijoi klik rreth vetes. Donte të ishte i pari në çdo gjë dhe t'i merrte të gjithë me shkelmë. Asnjë cilësi prej udhëheqësi. Në popull nuk është i njohur dhe atje ku është i njohur, nuk gëzon reputacion. Partia po e popularizon me të gjitha mënyrat. Vetëm kështu ka filluar të bëhet i njohur. Në nëntor të 44-s në plenumin e Beratit, Enver Hoxha, sekretar politik i PKSH-s, e pranonte se zgjedhjet nuk ishin bërë normalisht dhe se ai, Koçi Xhoxhe dhe byroja u zgjodhën nga Popovici. Përpara Vukmanovic Tempos që kishte zëvendësuar Popovicin dhe Mugoshën, Hoxha bën autokritik, duke pranuar se në çdo hap pranë tij ishte Miladini, madje i thotë se ishte hija dhe firmotari i urdhrave të tij. Hoxha firmoste pa kundërshtuar. Në një grup intelektualësh sa gjëra nuk i morëm seriozisht që në fillim. As vetëm Veri nuk e morëm aq seriozisht që në fillim. Miladin Popovici dhe Dushan Mugosha i shtruan Enverit një rrugë dafinash drejt pushtetit dhe ja pastruan me shumë zgjuarësi dhe dinakrik të rrugë në rivalit. Me një autokritik bolshevike që i la të gjithë pa fjalë, Hoxha pranon se ishte përgjegjës edhe për terrorin e tepruar të forcave partizane. Për herë të parë në plenumin e Beratit, Hoxha e ndjeu veten të kërcënuar seriozisht, por autokritika u cilësua e sinqertë dhe shefi i partisë kaloi lumin në kurisë të Liri Gekës dhe Ramadan Çitakut, shokve që u përjashtuan nga byroja. Me të forcuar pozitat, Hoxha i pushkatoi Liri Gekën dhe bashkëshortin e saj, Dalin Dreu. Me njerë pas përfundimit të plenumit të dytë, një ditë më pas, më 28 nëntor, Hoxha dhe njerëzit e tij nisen për Tiranë, për të marrë pjesë në paradën e fitore së forcave partizane. Lufta në Shqipëri kishte mbaruar. Veshur me një uniform të re ushtarake të qepur në Beograd, komandanti shfaqet në tribunën e ngritur para Hotel Dajtit, duke deklaruar se do të përgjigjen para popullit për krimet e kryera, ata që kanë lyer duart me gjak. Kjo fitore që nisi të mbaj era gjak që në kremtimin e saj, u kurorzua një muaj më pas, me atë që Nexhmi e Hoxha do t'a quante dasën partizane. Më 31 dhjetor 1944, Nexhmia dhe Enveri u martuan. Dëshmitar të celebrimit zyrtar ishin Omer Nishani dhe Baba Faja Martaneshi. Ndërsa për të marrë nusën e re, u caktuan dy motrat e Enverit, Sano dhe Faria, gruaja e Bari Omarit, i cili në ato ditë do të hynte në burg dhe nuk do të dilte më i gjallë. Po ikte nusja partizane nga shtëpia, veshur me një xhaketë stofi ushtarak që më kishte shërbyer edhe si palto. Dhe nusën e kryeministrit po e priste në krye të rrugës një kalë kockë lëkur dhe një karrocë shkataraqe e rrjepur nga ato të kohës së Baba Qemos. Pas 3 vjet jete e ndacake në kohë lufte, dita e fundit e vitit e gjeti bashkë shiftin Hoxha. Sikur se kujton edhe vetë Nexhmia, ajo që një natë e paharruar, jo vetëm me një vitit të ri, por e një jetë të re. Banorët e Tiranës duar trokin general kolonel Enver Hoxhën, komandanti përgjithshëm dhe kryeministri i qeverisë demokratike të Shqipërisë që kalon në rivistë. Të gjithë anëtarët e qeverisë së re u vendosën në Hotel Dajti. Çifti Hoxha qëndroi rreth një muaj në hotelin që për kohën ishte më i madhi dhe më luksozi në kryeqytet. Derisa u sistemua në shtëpinë e ndërtuar nga një inxhinier italian, e ku kishte jetuar ish kryeministri i Zogut Koça Kote. Vila Belloti ku do të kalonin 30 vitet e ardhshme, ndodhej në atë që sot të gjithë e njohim si zona e ish-bllokut.
Kompleksi i vilave u shndërrua në oazin e ndaluar.